kontra gojë këtë rast. Që bëra mbi ty sikur e ka martu Asla Vazlia që e ka martu e kuror mi mora i shoferi këtu në Prishtinë. Shumë njerëz. Që ka bu me sharki, ky shoferi me kasketu para si shko. Tha ti tha me këtë sharki tha prensim tha ne bre tha ti që lëbam në pesë me knat. Kam dashni e knat. Kur olmi mora Aslan Vazlin, ta i pithet, ati qështë e ka posem në ne, tha, më nërdhë. Qka, që si jo kjo, tha, përkim ka tranu, tha, përkish është ka, kjo varpisë. Sejda, që mërdhëm një Sejda. Okay, a shëfiri, bajram bëty që Sejda, e tha, Sejda më nërdhë. Tha Aslan, tha Sejdo kjo thë i tha se më ka tranu. Ja, për vishë kong dashni e këtaj. Kong dashni, lupra me pjesë në këtë. E të pashë vëllimi, Rizao, ka posë, une i du kong të tyne, se janë ma shumë edukative. E, të qëtë të konga, kër flasin njerëzit, ka njerëzit dhe kunder për andërisë osmane. Pse këta i kanë kënu kong të ashtë ma ondje? Pse s'po kënu i nësët për titën? Për komunizmin, për kral Nikullën? Se cilën për ndëri ka? Ja, kanë... Edhe në verhojës... Kanë mështë po përseritën. Të më donë është e pa mundshme sot bëshkume një ndaj, në Mishajira pak, pata ka kënduat kongën e... Djoli ka mezun 33 kongë të... Plot dyshej ku i nana rriti, në apë kulton është. Aja ka qenë shke posore, pak në është. Unë e ngoj atë kongë. Pa ala këndoj. A di pse e ngoj atë kongë? Pse? Se shke gurubek nuk jesë për verhojën. Ha, kënë këtë për shkre hongër. Po pse ngoj atë ende? Edhe si tekst, edhe si kënim është atje naltë. Dida Cela Kovoci, kur ta kënojnë këtë kongë, qaj që i kove është muzikës, tekstën në Gjujonës, e në Verhojzën e Gjujonës, a i ka qenë shkatrusi shqiptarve, po në realitet, konga si kongë është nivelin e lartë. Edhe më mërzis, të këshpos tekstin dikush tjetër, jo caj jamen. E që të kënim? Unë e këmë dhëmë propozimin me bo për e në Verhojzën ishë ministën e jashtëm. Unë e me thonë, që kjo kongë i kushtot ishë ministri tonë tjashtëm? Pse jo? Ishë ministri jashtëm, ishë zëvëndës kërë ministr? Gjemot e këmë posë. Po dhe? Qërë i kështë pasu një më la veselit në Reçanë, tha, shfarë i kështë i mazje, tha, zotit lash nërë për vlo, tha, zotit ta qofë, tha, adi, ka shnërës, ta pukërë një, unë ishi pak ma servil, tha, zotit ta qofë në tetin ka gjenet, tha vlo, tha, vlo, këmë posë në ko për tetin. Edhe në veri, so për këtë kongë. Ma bët pak. Edhe në podru me kohë. Ula e kom pas, për së është për tetin, e? Ta dhe në podru mi pa i ka putë zotit, me nëse ma lja dhe në podru, se më parin ka të gjësysh, ta. E kuptolla, e kuptolla mesajin. Ne, do të bëjmë një loj. Astrit është një djallë, i cili punën të këne këtu në tonë, kujdesit për tonin, por edhe është orkestrus. Dhe detyrën sot e ka pas, po bën këngë të ndryshme, të zhanrëve të ndryshme, po i bën me